Politika dhe moralja shkojnë këto të dyja bashkë. E them shpesh se në rast se politika nuk ka moral, duhet të ketë seriozitet. Por rasti i Shqipërisë është krejt e kundërta. Nëse do të ndjekësh një seancë parlamentare sot, nuk do të ndryshonte aspak nga seancat parlamentare të 4, 8 apo 12 viteve të shkuara, ndoshta të njëjtat fytyra, të njëjtat veprime dhe pse jo të njëjtat fjalime, por fjalimet mungojnë se atyre ja ka zënë vendin se kush bërtet më shumë për t'i rënë në sy kryetarit. Fjalime ka pak ose aspak, se vendin e tyre e kanë zënë goditjet e tavolinave apo gjuajtja e kushtetutës në ajër. Edhe kur janë ato pak fjalime, janë pa thelb, pa mendim dhe pa lëndën e parë që janë hallet dhe problemet e qytetarëve. Ka fjalime, si për shembull, për rregulloren e kuvendit apo Edi Rama ma lëpiu gjalpin. Parlamenti pra është kthyer në një tatuazh të mërzitshëm dhe qytetarëve nuk ja tërheq fare vëmendjen, as gërthitja, as shtyrja dhe as thashethemi. Ata e kanë mendjen gjetiu, mjafton të bisedosh me ta. Qeveria është kthyer në një mutacion që nuk dëgjon, por vetëm grabit, nuk sheh, por vetëm gllabëron, nuk përgjigjet, por vetëm kafshon edhe thërrimet e fundit të të pambrojturve. Kryeministri është kthyer në një legibus solutus, i palidhur dhe i pakushtëzuar nga ligji. Pra, ajo që i pëlqen atij ka fuqinë e ligjit. Një piktor që qeveris me shije dhe nuk e çan kokën, sepse mandatet e treta e kthejnë kryeministrin në përbindësh. Imagjinoni mandatet e katërta, sidomos në një vend me demokraturë siç është Shqipëria. Një kukull e Sorosit që arroganca i buron nga tejngopja e një pushteti që i përngjan më shumë derrave të nginjur. Po opozita. Njerëzit ndahen në tre kategori, por bindja ime është edhe për opozitat. Të parët janë ata që merren me thashetheme. Të dytët janë ata që merren me koment të ngjarjeve, ndërsa të tretët janë ata që merret me idetë. Opozita nuk është tek rasti i tretë. Opozita duhet të prodhojë politikë dhe ta udhëheqë ajo politikën. Pra të merret me idetë, jo të shkojë pas halucinacioneve të kryeministrit, sepse politika është lëvizja permanente e ideve, nuk mund të ketë politikë pa ide të reja. Por politikën nuk mund ta udhëheqin humbësit kronikë, çibanët, tulifarë xhaketash të vjetra apo xhaketash të kthyera, njerëz që kanë hyrë në parlament jo nga dera, por nga dritarja. Apo janë qoka e radhës, pseudoteknicienë, ekspertë të asgjësë, apo njerëz pa pikë lidhje me realitetin. Këto kohë kërkojnë luftëtarë, qëndrestarë, njerëz që i kanë shërbyer opozitës në çdo kohë dhe në çdo vend. Jo kohë për skemaxhinj të minutës fundit, për të marrë llokmën e radhës, një sëmundje e vjetër kjo dhe e pashërueshme e opozitës. Të tjerë punojnë dhe të tjerë marrin benefite. Duhen pra njerëz të virtytshëm, që besojnë dhe i shkojnë deri në fund me këmbgulje. A ka të tillë? Sigurisht që po, por ata janë lënë në hije dhe askush nuk mban përgjegjësi. Thonë se politika është biznesi më fitimprurës, prandaj pyetja ime sot është, a ka opozitarë që bëjnë biznes me qeverinë pas kuintave? Por opozita duhet të ketë moral. Moral do të thotë të mos bësh biznes me qeverinë, por të bësh pak me qytetarin. Të flasësh të vërtetën sepse e vërteta do na çlirojë, të mos i servilosemi të pasurve dhe kur flasim me të varfrit, të mos i shkojmë atyre me Range Rover apo Dolce Gabbana. Jo, nuk po flas si populist, sepse nuk jam një i tillë. Na kanë qelbur pseudo të rinjtë në politikë me fjalë boshe, ju doli tymi dhe atyre. Po flas për kauza, për moral, për seriozitet. Politika është instrumenti që i ndryshon gjërat. Të mos e përdorim pra politikën për të mbaruar punët tona dhe të fisit, por si një armë që të rrëzojmë kundërshtarin dhe të qeverisim më mirë për të ndryshuar Shqipërinë. Shqiptarët po ikin nga sytë këmbët, se mendojnë se jemi bashkë, pozitë dhe opozitë. Dhe kjo nuk është karamelja e radhës, por një ide e ngulitur thellë në mendje. Nëse vazhdojmë kështu, nuk do të mbetemi më shumë se 1 milion banorë. Prandaj duhet ndryshim, dhe jo ndryshim si slogan i radhës, por si një beslidhje me qytetarët dhe kundër kulisave.